Bashkimi reformatorve me partin demokratike duket se është vetëm qështje kohe. Ashtu si dhe në deklarimit e fundit të krerëve të pëdërës, në nënkryetari reformatorve Tritan Shehur i konfirmon se të dy partit në dijen shumë afrë njëra tjetërës në të gjitha aktivitetet politike, që pas gjedjeve parlamentare të 2005-ës. Por si pas ti, vendimet e mëteshme për një shkryrët të mundshme të strukturave të tyre do të meren gjatë sesionit të ri politik. Kemi objektivet e qartat përbashta, ne kemi origin të përbashkët, dhe kjo gjë e gjitha bën që hapat e tjera në të ardhmen artmen t'jen hapa akoma më të shpejta edhe më determinusin në një proces të një afrimit të mëte ishimus, kjo është një fundet edhe i suturajt të partis demokratar të re. Në tërsi, deri ku do shkoj kjo proces? ka ja mund shkoj pa dyshim edhe një bashkimit forse tona politike. Se qovë kjo është një problem që varet edhe nga partijet demokratike, edhe nga mundet i saj, varet nga hapat që do meren konkrete në shtator. Partia Demokrate Reformatore drejtuar nga Gens Polo u shkëput nga rallë e partijet demokratike vite më parë, për shkak të përplasjeve për qështit rëndësishme politike të kohës, por duket se kjo ndarjë është hedur pas krave tashmë në vitin 2008.